ne që është vëllim kërë në kërëm e këtë skuadë, kemi besu se do kualifikohemi, kemi pas një shirë shumë pilër në transfer, por të skuadë atë regoj që e meritohet e plëtsisht kualifikimin, meritohet e fitoren, pavarësisht atyre gjëra që nuhën në Bosni. Ai goli shpejt në banin që të besojnë direkt, sigurisht që ne isha luet 90 minuta, dhe unë nuk e harrej faktikisht dhe një fjallë të profesor Plurit, që tha ne dhe sigur minutë të 10 të shënojmë, dhe ta kualifikune. Kështu që u fillu në isha më morë dhe arritëm objektivin. Gjithmonë ashtu e dorejtësi, sigurisht që do t'i marim në isha mas në isha së përbalë, dhe nuk do të dërzona, por nuk do të losim i përjerë, por do të losim si parabord në gjithë. Them se quhet me gulli duke ditë se shënume dhe në pjesën e dytë të tre golat, por duke ditë se kemi pasën e tifoza në fushë, cila ishte një anë shumë fort të rejnë. Them se tifoza vi ka mungu shumë futboli, gjithashtu dhe ne, dhe në momentin e parë si janë gjua to, them se ka pas një nëshim shumë palë për ne, por impaktore të këto të tifoza. Është një fest, me të vërtet fest, sepse në mëllën shumë bukën këtë neshë. Kemi besu që në ditën e parë, kur në kora shorti me to, po kemi besu dhe në momentin e parë pas neshës parë atje, sepse them drejtën nuk ka qenë një rezultati drejt atje duke menu se qëfar bërë e lbitri në shënë po. Ka 10 vite si Vlaznia nuk mërë pjesë në Kupat e Europës, është një gëzim të disfakcion për gjithë. E njerë në Europaj vetëm të qëlloni në shënë tonë, a i kishë në besim të ne. Isha shumë sigur që të qëlloni, që të qëlloni me shumë të bëgona. Ja arri dhe qëllimit, janë shumë i lundë, në dhe minë, në dhe qërë e kratë e dunë, janë shumë i lundë. Pas 10 vjetëve mërë këtë veshit mërgullushme, si që isha shumë i lundë të gjej rastin, përëndrojit gjithë qunat, gjithë stafin, gjithë tifuat që kishin pësit dëgne, presidencen, që nga qëndrojit plan, jam shumë i lundë, shpesoj që të vazhdoj me dej. You know how important was... E në fillim e dinim se sa rëndësishme ishte këndeshje, jo vetëm për të fituar, por duhet shënonim më shumë që të arrim kualifikohenshin. Jam shumë i lumë për kontributin tim me dy gola, që arritë të zimoj ekipin, që të fitonim të ndeshën, të kalonim Shiroki Breg dhe shkonim në turin tjetër Conference League. Sigurisht që besum se ndeshja e parë nuk ishte ashtu si çdim thujmë ne, të gjithë e pamë dhe më thënë që si u lutë e ndeshe dhe për arbitrin që nuk kam koment, me gjitha të një besum se të i kemi cilësi dhe gjithmonë besojmë. Pa dushim që po ishim jashtë masët karikuar, e dinim që dhe kalonim këtë kundërshtar edhe në motivoj edhe më shumë e ndeshe atje të them drejten, pasi e dim shumë mirë të gjithë që nuk e kemi meritu të umbim në Shiroki. Nuk e doja largimin nga Vllaznia, pa gjithë e dinë që unë kam firmos të Dinamo dhe jam letare Dinamos, por nuk e doja një largim nga Vllaznia a shumë e hile, doja të largohesha me kokën lartë. Sigurisht që tashi do e vazhdoj aventurën e Europiane, por që urojt a kalojmë të ecim sa më shumë.